Rejmanaj është mërzitur në Emiratet e Bashkuara Arabe ku aktivizohet me sharja dhe shpreson që të kthehet në Turqi. Lajmi është përhapur ditët e fundit në mediat turke ku është mësuar për interesimin e futbollistit që të kthehet te Sivaspori ku kaloi padyshim vitet më të mira të karrierës së tij. Sulmuesi ishte transferuar pak muaj më parë në klubin e Emirateve të Bashkuara Arabe kundrejt pagesës së 2 milion eurove, por tani dëshiron të ndërrojë kampionat për të kaluar te një më cilësor se ai ku gjendet aktualisht ku gjithsesi nuk ja ka dalë të lërë shenjë me paraqitjet e tij. Në Turqi kanë zbuluar disa detaje rreth mundësisë së kthimit te Sivaspori, teksa raportohet se sulmuesi ka qenë ai që ka kontaktuar drejtuesit e ish klubit të tij. Sipas burimeve në Turqi, Manaj telefonoi presidentin Özçoban dhe i tha se kërkonte të kthehej. Presidenti ju përgjigj se klubi nuk mund të paguante për transferimin apo huazimin e tij. Ndaj vetëm nëse gjente vet akordin për t'u larguar, Manaj ishte i mirëpritur në klubin e Sivasporit.